Deriz. Mirë brama dhe përshëndetje të gjithve. Para së gjithash me lejoni t'i falemndëroj organizatorët për këtë përkujtim për Dom Simonin, i cili jo vetëm që meriton, po ne kemi gjithmonë çka të mësojmë prej tij edhe të frymëzohemi. I falemndëroj gjithashtu edhe im Zot Rokleshit për ftesën, të cilën unë e pranova me shumë dëshirë, në rend të parë për të nderuar Dom Simonin dhe për të kujtuar bashkëpunimin që kemi pasur shumë vite me radhë, për të cilën kohë unë kam kujtime shumë të mira. Para se shkoj në temën time, vetëm disa fjalë për personalitetin e Dom Simonit, ashtu unë si e kujtoj. Dom Simoni jeton të pikë së pari në kushte jashtë zakonisht të vështira. Askush sot nuk mund të marrë me mend se në qëfar kushte jeton të ajë. Dhe se në ato kushte si ka mundur të injoroje dhe të vazhdoje të arrije qëllimin e vetë. Dom Simonin unë e shofë si ato personalitetit të cilat me qëtësin e vetë, me heshtjen e vetë, me rrotat të vogla, pa dukshme, e lëvizin historinë në një mënyrë ose në një tjetër. Edhe atë pikërisht ashtu si thoshte Shën Gërguri i Nisës së Dardanisë në shekullin 4, kur i shkruan te papës i thoshte se bota është si një qerre në të cilën krejt dëshirojnë të vipin, por askush nuk dëshiron të trefje ose të shtyje. Edhe si duket, kjo detyrë më ka takuar mua. Edhe Dom Simoni në një farë mënyre ishte edhe e shtynë të qeren duke menduar se ati i ka takuar një detyrë e tyre. Unë vetëm desha t'ju kujtoj, me siguri gjeneratët e reja nuk e kujtoj mirë, unë jam dëshmitare asaj kohe, kur e kam vizituar një herë. Krejt brezi kufitar këtu, ku kanë jetuar rastësisht ndoshta shqiptarët, ka qenë aq shumë i varfër dhe izoluar, i kontrolluar, sepse krejt brezi kufitar kontrolloheshte, dhe deri vonë në këto pjesë është dashur me shkuar vetëm me lejet posaçme. Njerëzit ishin aq të varfër sa që më kujtohet se famullitari Iljarës më kishte thënë se duhet të punoje kollamoçin për shkak se populli nuk mund të mbaje famullitarin as me bukë. Do me thënë, Dom Simoni gjithë jetën e kishte kaluar në këto anë, në këto kushte. Prandaj, unë mendoj se ne kemi shumë çka të mësojmë edhe të frymëzohemi prej tij. Bashkëpunimi me Dom Simonin, ishte gabim prezentimi, tema është bashkëpunimi i Dom Simonit me botën akademike. Këtë temë e kemi caktuar bashkë me Zotë Rokun, jo për diçka tjetër, sepse është shumë e natyrshme që kleri katolik bashkëpunon me botën akademike dhe intelektuale, për shkak se ata janë shumë të shkolluar vetë dhe mandej gjithë jetën e kalojnë në dibinar, do me thonë me botën shpirtërore dhe shkencore. Prandaj ata në botën shkencore dhe akademike jetojnë si në ambientin e vetë natural. Unë do t'ju flasë këtu për bashkëpunimin që kemi pasur me Dom Simonin në punën me Biblën. Si që dini, më lihoni të lexoj sepse kam udhëtuar gjithë ditën. Harova të përmendim, me siguri të gjithë e dini se Dom Simoni bashkëpunimin me botën akademike ka filluar me Institutin Albanologjik të Prishtinës, ku ishte bashkëpunëtor i jashtëm dhe ka bashkëpunuar gjatë kohë me profesorën Tom Çetën, si edhe me Institutin e Folkloristikës të Institutit, edhe me degën e etnologjisë. Dhe të gjitha punimet e tij, si që dini, janë botuar në vazhdimësi në vitet 70 në gjurmimet albanologjike. Unë do t'ju flasë vetëm pak më shumë se si dukeshte bashkëpunimi i grupit tonë që kemi punuar me
Дом Симони пър приготвите на Библия на Дион Штипа. Сите дини Дом Симони с Диоди Симоден Бас пър приготвите на Библия Вулгата на Ре. Пор Йоветом пръшкак се ище либри зюртари кишус, пор еде пръшкак се е нихте мир натиништен. Ендошта, еде псе ище рекомандим и концили дит Ватиканит, че Библия дует да прекъхет на дюен епокове, ветеет е куптуешме пред жду ледзуес, е йо ветъм привилеги клерит. Мир по, Дом Симони ище шуми вето дишам. Се пас кати концили, Библия прекъхе нга екипет тъмда, да комбинуара пре екзегетве, библизве, дюхтарве, теологве, историанве, филозофве и тиер. Пършемо на пръктими на фундит на Библиас, на кроят ишт канфонуар 25 експерт те фужаве тъм дришве. На пръктими на Библиас и Иерусалеми, тя ще фамшме, пре текстеве оригинале, бури море, на френд ишт, та цилен е ка пръкти Андрей Шураки, е поной 42 ме ни екип пре 30 експертве. Dhe përmendi edhe një në përkthimin e fundit të Biblës në italisht nga Konferenca Episkopale e Italisë, që u bë nga gjuhët burimore, kishin punuar për 20 vjet me radhë mbi 100 biblist, liturgjist, gjuhëtar, stilist, ekspert e tjerë. Fatkeqësisht, Dom Simoni nuk e kishte këtë fat e as kushtet elementare për punë normale. Minimumi që ka mundur të bëhet është formimi i grupit redaktues në Prishtinë, i cili do të punonte disa vite me radhë në redaktimin e këtij përkthimi, natyrisht në bashkëpunim të ngushtë me Dom Simonin. Parimet e përditshme të punës. Puna që kemi bërë ne si grup përfshin të korrigjime gjuhësore, leksikore, stilistike, por jo edhe tekstuale, me përjashtime të vogla dhe jo pa pëlqimin e Dom Simonit. Qëllimi kryesor i Dom Simonit dhe Joni si redaktor ishte që ta paraqesim një tekst të cilin do ta kuptojnë të gjithë dhe do të përfitojnë nga ai të gjithë. Prandaj, gjuha e këtij përkthimi duhet të ishte ajo standarde e kodifikuar dhe bashkohore shqipe. Sipas tipologjisë së përkthimit, kemi menduar se do të ishte ideale të përdoret një kombinim midis përkthimit fjalë për fjalë dhe ati dinamik të përshtatjes kuptimore. Gjë që është tepër e vështirë dhe nuk mund të zbatohet në kretë tekstin. Nga ana tjetër, si njëri tip, si tjetri kanë të metat dhe zbrastit e veta në raport me originalin. Se sa është e vështirë kjo punë, pa puna e përkthimit, e thot një interpretues i Biblës, Rabini Juda Ilai, kur thot, kush përkthen fjalë për fjale, është një falsifikator. A kush shton diçka, është blasfem. Pra, kjo të regon se sa e vështirë është me të vërtet përkthimi i Biblës. Gjithashtu, jemi përpjekur të arruim stilin serios dhe dinjitos të fjales dhe fjalit e tekstit ku fletë Zotin. Jemi përpjekur gjithashtu të çlirohemi nga sa më shumë arkaizma, pikrisht për të bërë tekstin më të kuptueshëm për njeriun bashkohor. Besoj se këtë deri diku ja kemi arritur, veçanërisht te Beslidhja e Re. Gjithashtu jemi pajtuar që ky përkthim të mos insistoje me çdo kusht për një stil të madhërisëm, duke dashur që të duket sa më misterios dhe mistik. Përkundrazi, një gjuhë sa më të ekuilibruar, më të kuptueshme dhe të rrjedhshme. Kjo veçanërisht vlen për tekstin e Beslidhjes Re. Nuk mund të them si e kemi arritur qëllimin plotësisht, apo të gjitha qëllimet tona, por le të dihet se ky përkthim, si dhe redaktimi i tij, është bërë në kushte e rrethana të jashtëzakonshme dhe skajshmërisht të vështira. E kemi përfunduar punën të vetëdijshëm se posa të krijohen kushtet e reja, do të përpunojmë dhe redaktojmë përsëri. Por, kushtet nuk u krijuan ende deri sot. Dhe
antara tjerë të grupit që kemi punuar, më asë njeri nuk janë në mesin tonë. Si ishte bashkëpunimi i jonë me Dom Simonin? Pikë së pari, Dom Simoni i takon të klerit progresiv, si edhe Nana Tereza dhe kret kleri katolik shqiptar i Kosovës i Malit Zi, le të themi edhe i Maqedonisë. Nga Simoni ka shumë. Prandaj, kjo ka ndikuar shumë pozitivisht në bashkëpunimin rreth Biblës. Në aspektin e përkthimit në aspektin e përsaktimit të kritereve, nuk kemi pasur kurrë problemi. Falë në rend të parë karakterit të hapur të Dom Simonit. Nuk kemi pasur dallime asnjë me vizveti. Qysh në përcaktimin e kritereve, qëllimi ka qenë unanim, a nga ana tjetër ne të gjithë kishim përvojë bashkëpunimi me vizveti dhe grupi ishte kompakt. Por ka pasur nevojë për një grup më të madh, për një kohë më të gjatë dhe për kushte normale pune. Koha në të cilën kemi punuar ka qenë asnjëherë më e keqe dhe më e rëndë. Me atë se ajo keqësohej çdo ditë e më shumë, pothuajse shumica e jonë ishte nën vëzhgim policor. Pas vitit 1989 dhe pushtimit të Kosovës, unë isha sekretare përgjithshme e shoqatës Nëna Tereza dhe më kërcënonin me vdekje për programin e shoqatës, e veçanërisht për hapjen e ambullantave të para në si institucione paralele, dhe me që rast ma konfiskuan laptopin dhe ma morën pasaportin. Profesor Anton Çeta, si antari grupit, ishte në krye televizjes për pajtim, e cila e homogenizoi krejtësisht shoqërinë kosovare. Doktor Ibrahim Rugova, si kryetari Ligës së Shkrimtarëve të Kosovës në fillim, ishte ekspozuar në konfliktin shumë vjeçar me lidhjen e shkrimtarëve të Serbisë brenda lidhjes së shkrimtarëve të Jugosllavisë. Më vonë u ekspozua edhe më shumë si kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pushtimi i Kosovës dhe uzurpimi i institucioneve na la edhe pa një vend për takim. Na mbeti vetëm familia, ku nuk donim të rrezikonim atëherë familitarin, im Zot Zevgashin, nuk donim të rrezikonim më shumë se sa që ishte i rrezikuar ai vetë. Kisha e Kosovës e tëra pra ishte në shënjestër e në rend të parë për punën e Domluz Gjergjit në lëvizjen e pajtimit, si edhe për shkak se Arqipeshkvi im Zot Nik Prela për vazhdimisht e ngren të zanin për mbrojtjen e popullit Kosovës. Nga ana tjetër, takimi dhe komunikimi me Dom Simonin ishte shumë i vështirë. Në këso rrethana, jemi munduar të vazhdojmë punën me Biblën. Me Dom Simonin, vetëm para botimit, kemi mundur të takohemi gjithsej dy herë dhe kemi punuar disa ditë me radhë për t'i përfunduar punën. Pasi e përfunduam punën, erdhëm në përfundim se pas botimit të parë do të duhet të bëjmë një revizion më të thellë për një botim tjetër. Një insert të vogël, pyetja a kemi pasur debate me Dom Simonin. Mendoj se jo debate të vërteta, por vetëm një insert të vogël, një debat i vogël me mua, sepse unë isha antari më i ri i grupit dhe isha më puritaniste. Në minutat e fundit për të përfunduar Biblën, unë e kërkova të ndrojmë një fjalë latinist, një latinizëm me një fjalë shqipe. Dom Simoni nuk u pajtua dhe u ngrit në dhomën tjetër të shkoj të merr diçka të më binde mua se duhet të jetë ashtu. Por kur ai doli, unë u binda se duhet mbetet ashtu si thot Dom Simoni. Dhe prita të hije, kur ai hini në derë, e ndër pa hi mbrenda thajet mbetet si thot i. Do të thot, i ka pranua të gjitha këshillat, ka qenë aq i hapur, po unë mendoj se vetëm njerëzit që kanë dituri shumë të gjerë mund të bëjnë një gjë të tillë. Nëse nuk ju lodhi, do të kisha dashur të flas edhe për rëndësinë e përkthimit të Biblës në gjuhën shqipe. Pikë së pari kishte nevojë për një përkthim të ri në gjuhën bashkohore shqipe për nevojat e kishës dhe të besimtarëve.
Por këj përkëthim mund të jetë edhe një smëtar i unifikimit të një gjuhe kombëtare liturgjike dhe të administratës kishtare. Së dyti, Biblia e te kalon kufit e përdorimit të saj fetar, mandej, aje nuk është asë liber vetëm i fesë hebraike dhe asë vetëm i asaj të krishter, por një enciklopedi e lojt të vetë, e gërshetuar me letërsi, filozofi, histori, teologi e tjera. Së treti, këj përkëthim është vazhdim i traditës së përkëthimit të tekstëve biblike në Shqip dhe ngritje e saj në një nivel më të lartë. Përkëthimet e Biblës janë temel i zhvillimit të shkrimit Shqip, si edhe të popujt e tjerë të Evropës. Prandaj, edhe historie e përkëthimeve biblike në Shqip është njëkosisht edhe histori e shkrimit Shqip. Së katërti, pa e njohur për mbajtjen e Biblës, apo pa këto përkthime, ne nuk mund ta kuptojmë letërsinë tonë të vjetër, atë mesjetare, apo edhe moderne, as letërsinë arbreshe, as artin shqiptar e dile as letërsinë dhe artin modern. Në aspektin gjuhësor, përkthimi i Biblës për çdo gjuhë ka qenë dhe mbetet një sfidë dhe provim shumë i vështirë, por ama edhe një screening për matjen e të gjitha kapaciteteve të saj, leksikore, morfologjike, sintaksore e tjera. Në aspektin liturgjik dhe teologjik ka rëndësi parësore, për të cilin nuk do të kisha dashur të flasë unë, sepse ka të tjetë janë ma kompetentë se unë. Por, do të theksoj këtu se sa do e madhe të jetë rëndësia liturgjike dhe teologjike këti përkëthimi, gjuha mbetet baza e leximit, e kuptimit, e komunikimit dhe e interpretimit të Biblës. Prandaj, çdo përkthim llogaritet se kontribuon në qartësimin dhe afrimin gjithnjë e më të madh të tekstit dhe të përmbajtjes origjinale. Ka edhe shumë gjëra tjera me rëndësi, unë do të kisha dashur të përfundoj këtu dhe ju falënderoj.